Gjeladini. Atë gjatë ditës së djeshme, Këshilli Prokurial i Kosovës e ka emëruar zotrin Blerim Isufajn si kryeprokuror të ri të shtetit, me çrast ka propozuar edhe dekretimin e të njëjtit tek presidentja e vendit. Megjithatë, lidhur me këtë proces ka pasur gjithashtu edhe kritika nga organizata të shoqërisë civile, të cilat e kanë monitoruar këtë proces që nga fillimi, duke cilësuar si proces të mangët, edhe si një proces i cili duhet të kthehet në pikën zero. Mirpo, cili është qëndrimi i partisë në pushtet, saksisht lëvizjes vetëvendosje lidhur me këtë proces, do të flasim me deputetin e vetëvendosjes së zotrin Adnan Rustemi. Zotri Rustemi, përshëndetje. Përshëndetje. Pra, cili është fillimisht qëndrimi juaj, si e keni parë për zgjedhjen e kryeprokurorit të ri të shtetit me vota unanime nga Këshilli Prokurial i Kosovës? Po, në vazhdimësi, do të thonë se kur nga nisur me nxitim ky procesi i përzgjedhjes së kryeprokurorit të shtetit, e në përputhje edhe me vrejtjet e dhëna nga shoqëria civile, organizatat e qeveritare, të cilat e kanë monitoruar këtë proces e në përgjithësi sistemin drejtësisë, është bërë dukshme që procesi ka qenë jashtëzakonisht kompromitues, duke mos respektuar as procedurat dhe rregullore të brendshme, jo transparent e kështu me radhë. Duhet ta kemi parasysh që në një situatë kur dhe në linjë me zotimet për të dhënë Kosovës një sistem të drejtësisë efikas, të paanshëm, me integritet që lufton krimin organizuar dhe korrupsionin, ne kemi nën tjetër një nxitim për të ruajtur të vjetrën duke ruajtur kopjen e shtetit dhe për të penguar këtë reformë në sistemin drejtësisë dhe për të penguar një shtet të së drejtës dhe shtetin ligjor. Kine parasysh, do më thonë një veprim i tillë e kompromiton Kosovën një vetëm nga brenda, por edhe nga jashtë, sepse Bashkimi Evropian nxjerr raportin e progresit për çdo vit dhe gjithnjë deri më tani konstaton veprime të dobta ose mungesë efikasiteti për sa përket gjyqësisë në përgjithësi e në veçanti për Këshillin Prokurial. Kemi parë reagimin ambasadorit të Bashkimit Evropian, i cili u shpreh zhgënjur me një proces të tillë të votimit nga ana e Këshillit Prokurial dhe të njëjtën gjë sot bëri edhe ambasadori gjerman, gjithmonë duke theksuar se një veprim i tillë nuk është në linjë për të dhënë Kosovës një sistem të drejtësisë efikas, të paanshëm dhe me integritet. Domthonë Kanë shqetësu se faktikisht këto reagime të bashkisë ndërkombëtare për sistemin e drejtësisë në këtë rast? Po e thash, domethënë që përveç se është një dëmtim i interesave të brendshme në kuptimin për të penguar përmbushjen e një angazhimi të vendosur për sistem efikas të drejtësisë që lufton krimin organizuar dhe korrupsionin në mënyrë të pa kompromis dhe të pa lëkundur, ne po dëmtojmë edhe reputacionin ose raportin e Kosovës me Bashkimin Evropian dhe me partnerët tonë ndërkombëtar, sepse reagimi ambasadorit të BE-s dhe reagimi ambasadorit gjerman sot flet shumë për këtë orientim dhe për këtë proces në Këshillin Prokurial. Bazuar në këto mangësi, a duhet ketë kthim në pikën zero të këtij procesi? Po, në kam thënë edhe publikisht, do më thënë gjetjet e tri organizatave jo qeveritare që monitorojnë sistemi drejtësisë janë gjetje serioze, të bazuar dhe flasim për një proces jo transparent, jo të rregullt dhe për një proces të kompromitum. Ashtu si që kanë kërkuar ata që procesit të anullohet dhe të kthehet në pikën zero, unë po ashtu ndoj të njëjtin vlerësim që kjo proces duhet anullohet dhe të kthehet në pikën zero dhe të kemi një proces të rregullt, transparent, me monitorim nga ambasadoa britaneze, që është projekti i zyrtarizum Kosovë në përzgjedhjen e pozitat larta, sepse mos harrojmë që edhe konkursi madje ishte shpallur në mënyrë tinzare nga projekti britanez e deri tek mos respektimi i procedurave. Do të thonë nuk mund të jemi indiferent në një proces kaq të rëndësishëm, kur bëhet fjalë për të dhënë Kosovës një sistem drejtësisë të efikas, sepse përgjatë viteve në Kosovë, prokuroria në përgjithësi ka qenë jo efikase dhe jo, do të thaja unë, me integritet, e shpesher akt akuzat e përgatitur adopt ka shërbyer në fakt më shumë për të amnistuar krimin organizuar dhe korrupsionin se sa për ta luftuar. Do më thënë, më saroni dhe më 75% të veprave penale të korrupsionit ose lirohen ose dënohen me kusht për shkak edhe të cilësisë së ulët të akt akuzave që për bindin time shpesher është cilësi e dobët e qëllimshme. Në një fazë të tilla duhet të bëhet dekretimi nga ana e presidentes së Kosovës?
Po presidenti ai i ka autorizimet e veta kushtetuese dhe natyrisht un nuk mund plas në emër të saj e natyrisht ajo i shfrytëzon ato përgjithësi në mënyrë të pandikueshme. Por unë e thash e bëra të ditur opinionin tim që këtë proces duhet të kthehet në pikën zero dhe ta anulohet dhe të kemi një krye prokuror që i përgjigjet luftës së vendosur kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Domethënë nuk e kuptoj këtë nxitim, unë nuk e kuptoj domethënë një proces të tillë të kompromituar shpeshherë dhe mbi bazën e konfliktit të interesit, edhe jam i bindur që ky proces nuk i shërben luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Atëherë si partia apo shtet çka mund bëni në këtë drejtim? Jo, tash sistemi i drejtësisë është i pavarur me kushtetut dhe ne nuk kemi role dhe ndikim të drejtë për drejtë, por ne jemi të vendosur që dhe është një nga zotimet tona të rëndësishme reforma në sistemin e drejtësisë dhe luftimi krimit organizuar dhe korrupsionit, sepse Kosova ka probleme të theksuara, të trashëguara përsa i përket krimit organizuar dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë publik, të cilët nuk janë trajtuar nga sistemi jonë gjyqësor as me efikasitet e as në mënyrë të drejtë. Nuk kemi zyrtarë të lartë publik që vuajnë dënimin me burg efektiv, ndërkohë që kemi korrupsion të gjërë, të lartë, të përqendruar të ish-zyrtarë të lartë publik. Gjithashtu kemi parë që në gjetjet dhe në raportet e organizatave të shoqërisë civile ka pasur kritika dhe se përket komisionit të vlerësues që të njëjtit nuk i kanë trajtuar të gjithë kandidatët njësoj, qoftë edhe në aspektin e parashtrimit të pyetjeve. Po, unë kam lexuar raportin e organizatave të shoqërisë civile të koalicionit që kanë nxjerrë bashkarisht edhe këtë raport edhe këtë qendrim. Unë pajton plotësisht me gjetjet e tyre dhe qendron edhe ky argument që nuk janë trajtuar në mënyrë objektive dhe të njëjtë të gjithë kandidatët nga ana e panelit, por nuk është vetëm ky defekt, do të thoya, në këtij procesi. Domthonë ky proces ka filluar keq që në momentin e nxitimit për të shpallur konkursi pa njoftuar dhe pa bashkëpunuar me projektin britanez që monitoron dhe përfshihet në përzgjedhjen e zyrtarëve të lartë publik e pastaj me shkelet që janë përcjellur në procedurë. Por kjo flet shumë për orientimin e këtij institucioni të rëndësishëm kushtetues, i cili ka përgjegjësi të jashtëzakonshme për ta luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin. Domthonë është e pamundur të jesh efikas në luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit nëse ke një prokuror i cili përpiqet ta ruajë mendsinë e vjetër duke... Pasi është nuk është kandidati duhur, asë njerin nga kandidatet që ka të ndiri më tash? Unë nuk mund të flasë më për kandidatet, personalisht nuk i një asë njerin për ta, për tyre, por është e dukshme që bëllë fjallë për një lojnë nëzitimi, për ta mirë mbajtur kopjen e institucionet të pavarur, sepse ne nuk kemi pasë dhe prokurit të pavarur, si që nuk kemi pasë gjysi të pavarur, sepse për ndryshe do të kishim akt akuza për korupcion edhe për politika në zyrtarë të lartë, si kurse do të kishim edhe dënime. Nuk kemi pasër. Në rast të ripërsëritjes të këti procesi, qka duhet të bëhet ndryshe? Përsëritja duhet të garantoj proces të hapur, meritor, me konkurrueshmëri të gjerë, sikur se duhet të garantoj përzgjedhje transparente dhe të mirëfillt për të dhënë Kosovës një krye prokuror të shtetit që simbolizon luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Do të thonë që shumë është e rëndësishme se çfarë simbolizon. A simbolizon qasjen e vjetër që amniston krimin organizuar dhe korrupsionin, apo simbolizon luftën e vendosur kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Do të thonë ky mua është konceptualisht këtu është mospajtimi. Do të thonë është përpjekje për ta ruajtur mendsinë e vjetër që e mirëmbonte këtë korrupsion të lartë dhe orientimit bindjes time që ne duhet jemi të vendosur në luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit, gjë që s'ka ndodhur për gjatë ditën në Kosovë. Gjithashtu, zotri Ruzime, do t'ju pyesja edhe për pjesën e punësimeve së fundmi në KEK për dhe në shërbimin korrektues. Ka pasur kritika të shumta edhe nga deputetët dhe nga partitë opozitare në drejtim të lëvizjes vetëvendosje, që ka punësuar militantë dhe familjarë. Si qëndrojnë këto konkurse, saktësisht në Korporatën Energjetike të Kosovës edhe në shërbimin korrektues? Është e dukshme që është një propagandë stisur për ta dëmtuar reputacionin e qeverisjes së vetëvendosjes. Në asnjë rast nuk bëhet fjalë për punësime të familjarëve. Unë kam parë ato lajme dhe janë të dukshme që janë
të inskenuara, nuk kam par as një person i cili është familjar i ndonjë ministri ose antari kryesie ose ndonjë deputeti të vendosjes. Nuk i njeha nasionin për tyre, madje as aktivist të vendosjes. Unë i njeh shumicën prej aktivistëve në përqendrat të vendosjes, sepse më ka rënë ra puna në aspekte organizative, por mos kene parasysh vetëndosja ka fituar mbi 50% të votuesve në Kosovë dhe është natyrshme që shumë disa prej tyre që do të punson do të jenë edhe të tyre që kanë përkrahur lëvizjen e vetëndosjes, e kanë votuar, e kanë manifestuar publikisht mbështetjen e tyre. Do të thonë që kush çështja, do të thonë a nuk duhet të punsohen ata të cilët e kanë votuar vetëndosjen ose kanë përkrahur vetëndosjen, dhe po flasim për disa emra ndërkohë që aty bëhet fjalë për 150 të punësuar. Çfarë është pjesa tjetër, do të thonë të antar ose simpatizant ose mbështetës të cilës parti politike janë ata. Do të thonë ka një tendencë për ta relativizuar procesin e pashembull të rekrutimit në të shkuarën përmes punësimeve real të familjarëve të ish-ministrave, ish-deputetëve, të familjarëve të ngushtë madje, me qeverisin tonë, nuk bëhet fjalë domethënë për punësimin e familjarëve, nuk bëhet fjalë për punësimin e aktivistëve të vendosjes. Por natyrisht do të ketë raste kur do të punësojnë ato mbështetësit e vetëndosjes. Domethënë është proces i ka qenë përgjithsisht i rregullt. Unë nuk kam informacione në kuptimin e detajuar, sepse as nuk e monitoroj dhe as nuk kam qenë aty. Por nga lajmet që janë publikuar, është e dukshme që është një propagandë e orkestruar për ta dëmtuar reputacionin e qeverisë së vendosjes dhe për ta relativizuar ke qeverisjen e shkuar në Kosovë. Por kjo nuk do të arrijet, do. Kjo nuk do të arrijet, sepse jemi të vendosur për të punuar drejt, të ndershëm për të dhënë Kosovës shtet ligjor, shtetës drejtës dhe secili me pas mundësinë e barabartë dhe për të trajtuar drejt. Sa po e mban ndoshta premtimin lëvizja vetëndosje që familjarët dhe kushërinjt janë vetëm për dasma, për jo dhe për punësime? Unë e thash në përgjigjen time, domethënë është duhet të çlirohen nga pyetjet dhe nga qëndrimet tendencioze. Domethënë nuk ka, unë nuk e njeh asnjë prej atyre që janë punësuar. Domethënë nuk e njeh asnjë, edhe un kam familjar, domethënë, por nuk isha në këtë proces. Është e kotë përpjekja për ta diskredituar dhe për ta tërhequr vëmendjen nga punët e mira të cilat nuk bën as lajm në Kosovë, siç është pengimi për herë të parë në Kosovë i mbajtjes së zgjedhjeve në Serbisë. Domthonë referendumi një herë pastaj zgjedhjet. Domthonë nuk mund të tërhiqet vëmendja kështu. Domthonë nuk mund të zhvendoset vëmendja e publikut. Ne jemi të vendosur për të punuar drejt, për të trajtuar një qytetar barabartë, por në të shkuar në një s'keni pasur as konkurse publike në KEK në PTK. Ju vetëm kur keni marrë vesh që njerëzit janë dërguar me lista atje. Do të thonë, për hetë parë kemi praktikisht konkurs në KEK dhe natyrisht tentohet të diskreditohet procesi. Nëse ka ankesa, ka vrejtje, ka shqetësime, do të përdorën të gjitha mjetet juridike për të paraqitur ankesa pranë komisioneve përkatëse, dhe se cili, sepse nuk mund të flasë për të gjithë kandidatet. Aty kanë qenë mira kandidatë, do të jenë pranuar disa, natyrisht që nuk je gjykoj dot personalisht, sepse as nuk kam qenë pjesë, as nuk kam monitoruar e as nuk më ka interesuar, por flas për orientimet tona të përgjithshme politike. Domethënë është un jam deputet i vendosjes, asnjë interesim nuk kam pasur për këtë konkurs, ndërkohë që lajmet janë të tilla të cilat tentojnë të anjellosin komplet lëvizjen. Atë disha t'ju pësja dhe sa i përket të tërheqës mjetëve nga trusti. Marë parasysh jemi në një situatë të tilë ekonomike ku ka pasur sigurisht së fund me edhe rritje çmimeve dhe inflacion. A duhet të bëhet tërheqja e mjetëve të trustit? Shiko, deputeti PDK-s, Kamishi, sillet në kuvendin e Kosovës me këtë propozim për gjatë 3 viteve të fundit. Sa herë që u diskutue, qoftë rimëkëmbja, qoftë ligji për buxhetin, qoftë rishikimi i buxhetit, të njëjtat amandamente i ka paraqitur. Nuk është as personi e as çësia serioze dhe duhur, qeveria e Kosovës duhet të ndërmarrë masa konkrete, të cilat natyrisht siç jemi të njoftuar do të paraqiten për të zbutur gjendjen ekonomike sociale të qytetarëve, për të mbështetur kategoritë ndryshme shoqërore, për të përballur me këtë fazë, do të themi, të krizës, qoftë rritjes së çmimeve për shkak të luftës në Ukrainë e kështu me radhë. Por kjo mbetet për një vlerësim profesional, domethënë sepse nuk kemi parë një analizë profesionale qoftë nga komisioni që du të bëhet nga Komisioni për Buxhet, qoftë nga në konsultim edhe me ekspertët si që është dhe vetë trusi. Por,
për mua dhe në orientimin tonë është qeveria do të dalë me masa, dhe do të dalë me masa konkrete, specifike për të ju ndihmuar qytetarëve. Ndërkohë është në konceptin e trustit pensional dhe fondeve pensionale që kur themelohen për mos të prekën, domethënë. Unë kam pa ndonjë vend në botë. Faktikisht nuk keni pro tërheqjes së mjeteve të trustit. Unë po bëj shumë të qartë, po bëj shumë të qartë, domethënë. Duhet të gjendin në forma të tjera që qytetarët të mbështeten me masa specifike nga qeveria për të zbutur qoftë gjendjen e tyre dhe për të përballur me çështjet e tilla sociale dhe ekonomike. Domthonë, nuk është në natyrën e trustit një çështje e tillë jo serioze siç është Kamishi dhe natyrisht nuk është zgjidhje, do të thëja. Të zotëri Rusim, falenderoj shumë për kohën dhe informacionet. Faleminderit. Pra të ndëruar shikues, ishim në intervistë me zotrin Adnan Rustemi, deputet i lëvizjes vetëvendosje, me të cilin diskutua me tekst të veçantë për procesin e zgjidhjes së kryeprokurorit të ri të shtetit, e po ashtu edhe për tema të tjera të aktualitetit.